Është i 6-ti vit radhazi që në shkollën nënvjeçare Beslidhja në qytetin e Lezhës, përmes përzgjedhjes me konkurs, janë ngritur e funksionojnë klasat muzikore ku nxënësit mësojnë në instrumente të ndryshëm muzikor. Shumë syresh, bashkë me mësuesit e tyre, kanë arritur të luajnë në formacione orkestrale duke dhënë koncerte në skenat e Lezhës dhe jashtë vendit. Një eksperiencë e re kjo, ku drejtoria rajonale arsimit dhe bashkia po bëjnë për artin e kulturën në Lezhë duke përgatitur talentet e së ardhmes. Çdo vit organizojnë konkurset për klasat e para të arsimit fillor. Fituesit organizojnë në një klasë të parë të veçantë ku nisin të mësojnë instrumentet e violinës, violinçelit dhe pianos. E njëjta procedurë organizohet edhe për klasat e gjashta, ku fituesit mësojnë në instrumentet e fizarmonikës, klarinetës, kitarës, flautit, trompës dhe veglave të tjera të tungjit. Sipas drejtorit të drejtorisë rajonale të arsimit Bardhokulaj, sot në shkollën e arsimit nënvjeçar Beslidhja është arritur të krijohen nën klasa muzikore me afër 250 nxënës, të cilët mësojnë në 12 instrumenta muzikor me mësues muzike që vijnë nga Lezhë, Shkodra dhe Tirana. Ta mësues dhe nxënës që japin koncert për ju sot, janë nxënës të shkollës Beslidhja, disa prej jush keni njerëzit tuaj, fëmijët tuaj. Është një nga investimet më të mëdha që Dëlyrë Arsimore bashkë me bashkinë kanë bërë për artin dhe për kulturën e Lezhës. Por rritet një pres, nxënësish dhe gjithë shumica këtyre mësuesve që janë këtu, vinë nga Tirana, vinë nga Shkodra, për të mësuar fëmijët e Lezhës në sa më mjafton të japë një shifër, rreth 250 fëmijë, sot mësojnë rreth 12 vegla muzikore në shkollën Beslidhja të Lezhës. Pra një investim serios i qeverisë dhe i bashkisë. Produktet e kësaj shkolle muzike duken që tani, kur nxënësit instrumentist janë të angazhuar në bandën e qytetit dhe formacionet ndryshme orkestrale. Me përfundimin e arsimit nënvjeçar, ata konkurojnë në shkollat e mesme të muzikës brenda vendit, por dhe jashtë tij. Ana Maria Prandi është njëra nga këto nxënëse që duke fituar konkursin dhe bursën e plot, sot studion për violin në një nga shkollat më prestigjioze të Londrës.